sot jemi këto në një aktivitet me shumë rëndësi nga nxënësit e London School Mitrovica, shkolla Gjuhëve Tuja. Ky aktivitet është në përkraje të grave që janë të prekura me sëmundjen e kancerit. London School bashkë me nxënësit dhe prindrit, këtë aktivitet e bën që tashmë 5 vite, ku përgatisim biskota dhe i dalim në sheshin e Mitrovicës me bo shitje dhe nga ato para të bledha ne i dhurojmë si donacion për gratë e prekura me kancerin e gjirit. Vlen të theksohet që ky aktivitet është shumë e rëndësi, së pari për vëdësimin e fëmijëve dhe së dyti për vëdësimin e grave që të bëjnë kontrole të hershme për ta parandaluar këtë sëmundje. E dim që të gjithë që zbulimi i hershëm shpëton jetë, edhe kontributi se cilin nga ne sot shpëton jetën e dikujt nesër. Faleminderit gjithëve.